Ja goca që përgatita unë sot për drek për Elianën. Kjo është një mozzarella pizze, që ajo ka muaj që kërkon, që shikon dhe në YouTube, edhe e bëjnë në Amerikë. Kemi idhur miell, kemi idhur bukë të grirë, edhe tani do rrafim dhe 2 kokravez. I kam idhur bukës griri, kam idhur dhe paprika dolce. Tu po rrajmë vezët, bëm një rëmuj, se Eliana kishte qef të më ndimonte, por ama rëndësi ka që ajo u kënaq, i engri me qef dhe nuk e dini, nuk e imagjinoni dot se sa më erë më falenderoj. I engri që gjitha, ja ku është mozzarella pizzës, që do ta presim feta. Edhe vazhdojmë procedurën. Nuk duhem prerë as të holla shumë edhe as të trasha shumë. Këtu është dhe Eliana, të pëlqyen ti më nene? Ha? Po. Që është i bëri mami? Mirë. Të mira? Do t'i bëjmë dhe për vitin? Vitin e ri. Ja këtu i kemi bërë në fillim, i kemi bërë në miell, i kemi bërë në vezë, pastaj i kemi bërë në pangratato, themi në bukë të grirë. Pastaj nga bukë e grirë prap në vezë dhe i kemi ngjyrë prap në bukë të grirë. Edhe kështu vazhduam procedurën. Eliana më ka dhënë një dorë, se kishte qef, thoshe do të ndihmoj edhe unë, do të ndihmoj edhe unë, dhe ja këtu kemi bërë, po të thuash aftësisht gjysmën. Do një qik mundim, se do t'i bësh perfekt, so që të vi mira jo mozzarella brenda dhe mos të dali jashtë kur ti ta skuqësh. Po që ne ja dolëm. Ja. Mendimin e Elianës, ja dolëm. Ju që na bet për darkë, apo për drekë gocën, ja dhe unë tani do ngrijem, do bëj darkën, do bëj një tavë me patate, me kofsha pule, se mi ka kërkuar djali, do vë dhe një lavatrice. Tu jemi në fund fare. Kam vërdet dhe një lavatrice, se tani mbaroj lavatrice që më theu robet, se unë e kam dhe laj dhe thaj. Edhe tani do vë qarqaft e dytë, për të larë. Dhe nesër jemi në punë. Ja dhe këtu ku mbarua. Shiko sharmuj kemi bërë. Gjithsesi e pastruam njësoj. Eliana po pret se është fundi dhe me zi priste ti provonte, o gra, nuk e imagjinoni dot. Dhe ja rezultati. Ju përqafoj, ju kam shumë gjan, edhe kush ka dëshirë le të më ndjeki, ju adhuroj që të gjitha dhe faleminderit shumë për mbështetje, mesazhet e bukura.